edhe pse janë prej vitesh prezent në qytetin e Gurtë të Gjirokastrës. Nuk ka asnjë plan konkret për fatin e ndërtimeve pa leje në zonën muzeale të këtij qyteti. Sipas raportit më të fundit të UNESCO-s, janë rreth 240 ndërhyrje pa leje në këtë zonë, që përfshin përdorimin e shtresave të betonit në vend të mureve dhe çative të gurit, vendosja e konstrukteve dhe profileve metalike në kornizat e dritareve, portave dhe harkatet, zhvendësim i rasave të gurit me çatime tjegulla gri ose të erta, të cilat i kanë deformuar shtëpit karakteristike. Drejtori i Drejtorisë së Monumenteve të Trashëgimisë Kulturore në Gjirokastër, Robert Kasi, thekson se ka nisur monitorimet për ndërtimet e palishme në zonën muzeale të qytetit, ndërkohë kanë filluar ndërhyrjet emergjente në shtëpit karakteristike të kategorisë së parë, si ato të skundulatëve dhe zekatëve, që janë monumente kulture jo vetëm të Gjirokastrës, por të gjithë Shqipërisë. Po sipas tij, Drejtoria Rajonale Monumenteve të Trashëgimisë Kulturore ka nisur t'i dërgojë shkresa inspektoriatin ndërtimor në bashkinë e qytetit për marrjen e masave për ndërhyrjet e palishme në zonën muzeale të Gjirokastrës, ndërkohë që do të vijojnë edhe mëtej me inukun. Nik është duke bërë një situash, një inventar, një check, një monitorim të gjitha shtëpive kategorisë parë, duke mbajtë çënim sipas një skede që ne kemi dizajnuar për që ne garojmë në institutin monumenteve për gjitha problemet që këto monumente kategorisë parë po edhe dytë përballojnë, masën e dëmtimit, nevojat për ndërhyrje dhe kështu me radhë. Dhe sigurisht kemi filluar punën me shumë shtëpi të kategorisë parë për bëhet fjalë për ndërhyrje emergjente dhe për rimajtje të vogla, si të shtëpi e zekatëve, të shtëpi e skëndulatëve që janë nga ikonat e shtëpi monument të kategorisë parë, jo vetëm në Gjirokastër, jo vetëm në Shqipëri, po dhe shumë më gjerë. Si që jemi në koshen dhe djeni që gjithë pas në vjetës, ne po përbalojmë një situash, një fenomen të ndërhyrje të paligjshme apo ndërtimeve të paligjshme në shtesave, deformimeve në zonën historike për fat keq. Në raportin e 2013-s në Mosgaboj, që qeveria shqiptare ka bërë në UNESCO, bëhet fjalë për një shifër rreth 240 ndërhyrje pa leje, por ne ndërkohë jemi duke e përditësuar këtë listë personit që është, si thua, që merret me administrimin e trashëgimisë dhe që përgjigjet për raportin ndaj UNESCO-s. Ata çdo ditë që shkojnë dhe monitorojnë dhe mbajnë shënime në shtëpitë kategorisë parë, mbajnë shënime edhe ndërhyrjet e paligjshme. Kemi filluar të, si thua, të lëvizim në këtë pikë, sepse ky është, si thua, krahas fenomenit të dëmtimeve natyrore pakujdesi nga anë e pronarëve. Kemi edhe këtë fenomen shumë negativ që ndëmton paqërend trashëgiminë tonë kulturore. Kemi filluar të dërgojmë shkresa, bashkisë pranë së cilës është inspektorati i ndërtimit, po sigurisht do të vazhdojmë edhe më tutje duke dërguar shkresa edhe inukut. Nuk mund ta lejojmë, unë është rasti për të komunikuar edhe me qytetarët, nuk mund ta lejojmë këtë gjendje, është e pafalshme. Kemi detyrime jo vetëm ndaj, si thua, ndaj vetes tonë, ndaj shtetit shqiptar, por kemi detyrime edhe ndaj qytetarëve evropian dhe mbetutje, sepse tani Gjirokastra nuk është më pjesë e trashëgimisë tonë kulturore, por duke qenë ndërkohë që nga 2005 pjesë e listës UNESCO-s, është, si thua, edhe një qytetar, po themi italian apo kongoles, ka drejt të na kërkojë llogari pse kemi vënë të degraduar situata në këtë pikë. Gjithashtu jemi duke përfituar nga rasti të them që ne jemi duke punuar për një rregullore të re për ndërhyrjen në zonën historike dhe përfituar nga rasti të komunikojmë me qytetarët dhe me pronarët e shtëpive, me pronarët e dyqaneve që mos bëjnë investime si thua të pabazuar ose investime pa komunikuar me ne. Ne do bëjmë një rregullore plot me detaje për reklamën, për vitrinat, llojin e drurit, llojin e materialeve, kështu që ju bëthirë të gjitha që në rastin e parë që mendojnë që do bëjnë investojnë, duhet mendojmë mos që të komunikojmë me drejtorin e punës kombëtare. Është detyrim ligjor në radhë të parë, po ndërkohë duhet me komunikuar në kuptimin që ne mund të sugjerojmë për sa kohë që jemi në rrugën e hartimit të kësaj rregullore. Ndërtimet pa leje në Gjirokastër janë bërë shpesh objekt i raporteve të UNESCO-s, e cila ka paralajmëruar se qyteti mund të humbas edhe statusin e fituar si pasuri e trashëgimisë botërore, në qoftë se nuk merre masa të menjëhershme për të ndaluar abuzimet. Dalja e Gjirokastrës nga UNESCO do të përbënte humbje të madhe jo vetëm për qytetarët e Gjirokastrës dhe Shqipërisë, por një humbje për trashëgiminë botërore.